Një çështje e cila diskutohet çdo ditë është çështja e parkingjeve. Kaos i madh në trafik dhe munges parkingjeve çdo herë themi kështu. Mirë po, ja që Prishtina Parking ka fillu për një kohë dhe është duke vazhdu të bëjë menaxhimin e parkingjeve në Prishtinë. Si po shkon kjo procedurë dhe si po vazhdohet tutje edhe për parkingjet në pjesë të tjera, ku çdo ditë më shumë është duke u rrit çështja e menaxhimit të këtyre parkingjeve, bashkëbisedojmë me drejtorin apo me kryeshefin ekzekutiv të Prishtina Parking, Liridon Restelicën, të cilin e kemi në studio. Përshëndetje, Liridon. Përshëndetje. Si po ecë çështja e menaxhimit të parkingjeve? Me të thonë të drejtën, një fluks i madh i aktiviteteve që ka ndodhur këtë periudhën e fundit, është duke u menaxhu mirë, pavarësisht do të thotë kërkesave të banorëve në sfida të ndryshme, por me një plan dinamik të cilin e kemi planifikuar, do të thotë kemi realizuar në përpikmëri. Normal që në sfera ndryshme po ka edhe ankesa dhe do të thotë domon vërejtje të qytetarëve për shembull në pika të ndryshme, po janë të menaxhueshme, do të thotë ato të gjitha ato vërejtjet që i kemi vlerësuar që vërtet ka nevojë për plotësim ndryshim, ne vetëm jemi duke i identifikuar që në seancën e radhës besoj që do të jem në raport vjetor për vitin e kaluar me kuvendi komunal dhe do të kërkoj nga kuvendi komunal që me fillu plotësim ndryshimi rregullorës dhe inicimi për plotësim ndryshim rregullorës, sepse ka shumë tema të cilat duhet me u rregullu edhe me rregullore. Por normal që kur fillon një, do të thotë një aktivitet i ri në menaxhim, do të thotë ne kemi bu ala 2 vite jo të plota, do të thotë kemi një kapacitet shumë të madh të menaxhimit, do të thotë mbrana kësaj periudhe kemi arritur një sukses të mirë, që për mua është një kënaqësi që jam menaxhues i kësaj. Po, megjithatë kërkohet numri i madh i kontrollorëve në këtë rast sepse jo çdo kund ka rampa që të ketë mundësi të kontrollohet. Sa po arrini t'ja delni duke ditë që çdo ditë po jepni data se nga kjo datë do të fillohet, do të thotë që të mos lejohet pa pagesë të parkohet asnjë qytetar, qoftë ai rezident apo jo rezident, do të thotë rritja po ndodh. A keni numër të mjaftueshëm dhe plani, si po shkon? Plani dinamik të cilin ne kemi ta aprovuar është të monë në sistemin e ndryshëm, shpeshere dhe të të kemi pas pytje pse me laurës, sepse jo me laurë, të monë sistemi laurës është menaxhimi branshëm i institucionet, sepse në lokacionet ku vlerësohet që dhe të të në letësën dhe të aktivitetin me laurë, ne e vendosim laurën, ndërsa pjesën tjetër, sigur në lagjën Dardanie, dhe të jemi të kje kontrolu me kontrolor, po normal që gjithë herë asistencë është edhe policia, sepse ne kemi policë sekundarë të cilët na asistojnë të gjatë gjithë orarit të punës. A keni nevojë shpesh për policë? Po, policë çdo herë është ato. Do të thotë policia çdo herë në asistencën tonë. Pjesë e ekipës. Po, përderisa do të bllokohet ose konfiskohet një makinë, do të thotë ajo urdhërohet prej anës policit sepse ashtu e lyp edhe rregulloria. Kemi pas do të thotë edhe një rast kur një qytetar ka thonë që duhet me qenë inspektori në vend gjarje, une me plët dhe të bindje e them se ato në regulorën kër është aprovu në tetor të vitit 2019, ka është bo një keq interpretim, sepse në një 19 regulorës Prishtina Parkingu të thëtë kjarë që në bikqyrin e aktivitetit e bon drejtëria inspekcionit edhe shumë normale, sepse ata e bojnë bikqyrin, a ka vija, a ka tabela, e në vendostan bazë standardeve, ndërsa nuk mundet një inspektor dhe të i drejtërisë inspekcionit të jetë në aktivitete ku ne mujna me pëzumë rana ditës mi pas 300 aktivitete, nuk mundet me qenë prezent. Edhe ashtu drejtëria inspekcionit ka shumë numër të pakt të inspektorve, edhe ato dhe të është bo një gabim ku është dashtë të shkruat inspektori i Prishtina Parkingut në prani të policit. Kështu që kjo besoj që do të regulohet në seancën e ardhshme të kuvendit komunal, ndërsa këto e kemi sharu edhe me instanca tjera, sepse gjithmonë kur ka keq interpretime, gjithmonë do të kthehemi në ligjin bazë. Në ligjin bazë ne një pasi ligjit trafikut rrugor, ku jep kompetencë komunës Prishtinës për këtë aktivitet që ne veprojmë, do të thotë
ndërsa rregulloria e Prishtina Parkingut ku Asamblea Komunale e ka autorizu me nenin 4 do thotë Prishtina Parkingut që është ekskluziv në menaxhim të këtyre parkingeve do thotë e hudh poshtë do thotë atë pjesë, por kjo do të rregullohet shumë shpejt, ndërsa aktiviteti jonë është në do thotë ende të vepru mirë. Tash jemi në lagjën Dardania. Dhe thët, lagja Dardania ma vetë gjithë. Lagje e madhe. Êshtë lagje shumë e madhe, po unë jam shumë mirë njës edhe të gjithë qytetarëve të lagjes Dardania, sepse e kanë mirë prit shumë mirë dhe të aktivitetin tonë. Besa janë edhe bashkëpuntur shumë tafër dhe të me ne, edhe na i njoftojnë edhe kontrolore dhe të vetë banor të lagjes i njoftojnë ma shemull se kjo vetur është e filan kujshis, ma shamull, këtë javë nuk është këtu, do më honë. Gjithmonë do më honë kemi tolerime për deri sa, sepse qëllimi Prishtina Parkingut nuk është me lëndu qytetarin, po është me qenë partnerit qytetarit, edhe me i bo zgjidhje qytetarit. Ndërsa edhe në këtë aktivitet ne jemi duke vepru në këtë loj, edhe besoj që momentin që e përfundojmë lagjën Dardania, do të fillojmë për pjetët me lagjën Ulpiana, e bregu një djelit edhe kështu me radhë, që unë jam shumë optimist që viti 2022 do të apërmbyllë zonën 2 që është zona me madhe banorve rezident, në vitin 2023 do të veç do të fillojmë e bo planifikimin për rritjen e numrit të parkingeve në përlokacione ku kemi nevojë. Po, e përmendëm Dardanin, me qenë se dhe jeni duke punu në lagje në Dardania, a ka mjaft parkingje? Ju prioritet i keni banorët rezident, kuptohet, por lagje në Dardania, si kur që dhe qendrën, po e zëm, e frekuentojnë mjaft shumë edhe qytetarët e cilët nuk janë rezident. Po, është shumë e vërtet, për posa saj kemi edhe institucione edhe në lagje në Dardania, e kemi rastin konkret të lagja të pjesa e Termokosit, ku Termokosit dhe të ka një numër të madhë të administratës, dhe mon punëtorë që punojë në administratë, dërsa e kanë vetëm një lokacion të parkingut, dhe në përderisa ne me regulore i obligohemi që edhe ata me i sistemu, dhe të kemi pas një numër dhe të banorve që kanë refuzu regjistrimin aty në punëtorëve, por dhe tëtë unë i bëj, dhe mon, i njëftoj nga këtu që dhe tëtë lejimi parkingut për punëtor të Termokosit është vetëm nga ora 8 e mëngjesit deri në ora 16. Gjatë orarit punës. Su që ne nuk mundemi me andalu, përshkak se dhaj duhet me arën punë, duhet me zhvillu aktivitetin nëse jetën e vetë. Po pagesa e tyre, përshkamë, si do tjetë? Është në bazë regulores dhe tëtë qmimores që është aprovume nga kuvendi komunal. Mirë, po banorë të tjerë të cilët punojnë aty, ka dhe kompanit në ndryshme private? Po, ne kemi fillu me një pjesë, një lokacion, do të që kemi fillu me registru edhe bizneset, po me të thonë të drejten, une do të të plasoj edhe një informacion të asambleja për bizneset e vogla, sepse të e pas për asysh dhe të të edhe krizën financiare edhe vështërsi të kriimit të biznesit dhe të të ata jënë dhe të të kategorizu në pjesën e biznesit, kështu që është një kosto bagje e madhe për veturat të cilët ata duhet paguinë si biznes, kështu që duhet me bo edhe një filtrim sa i përket bizneseve të vogla në raport me bizneset e mdoja, sepse bizneset e mdoja operojnë, ka numër nështë edhe ma shumë të stafë, po kanë edhe tyra ma të mdoja, ndërsa hiqë ma larkë se dje, unë e këmë pas një komunikim me një biznes dëvogël, ku pa modestin dhe të të erë dhe mi të regoj të gjitha pasyrat financiare, sepse nuk ka mundësi, ma shembol, i rëzikohet dëmonë funksionimi i biznesit nëse fillon me pagu me tarifat të biznesit, se e rëke zona ne. Kështu që edhe këtë aktivitet, unë do të njëftoj asamblinë komunale dhe do të jep një propozim për zgjidhje të biznesit, për dëmonë aktivitetit e bizneseve të vogla, por këto nuk varën direkt nga Prishtina Parking, sepse shpesherë kemi marrë dhe e-maila ose komente prej banorve që Prishtina Parking e ka bo këto, Prishtina Parking po na bon kështu, Prishtina Parking Liridoni pe bon këto. Unë e zëtohëm që gjdo aktivitet deri tash që ka ndodhë është vetëm bazë regulores që është e aprovume në kuvendin komunal. Po, me gjithatë, apo keni probleme për parkingje ku banorët rezident tashmë veç një numëri madhi tyre i kanë ato kartelat që i kanë pagesat qofshin ato mujora po vjetore, por për banorët e tjerë të cilët vinë dhe frekuentojnë zonat ndryshme? Problemin matë madhë që kemi dere më tani, të cilën unë e kam adresu dhe zyrtarisht e kryetari komunës,
është që banorët janë drejtu në Prishtina Parking që të rritet dhe të të koha e menaxhimit të parkingjeve në për pozicione ku ka zhvillim të aktiviteteve dhe të gastronomis, po edhe banor rezident. Sepse ne deri më tani punojmë deri në orana 19, ndërsa e kemi pa dhe kemi vërtetu që fix pas orës në 19 dhe në mbushet lagja ma shemull me veturat të tjerat dhe ne nuk mundemi me, nuk kemi dëmonë të drejt ligjore me zhvillu ndo një aktivitet në atë lagje. Po presim që edhe për kitë pikë të rani ditës dhe të vuhet në Asamble Komunale, sepse është dhe të ma urgjente që periuda kohore dhe në plëtsim dryshimi në 20 dhe 21 të buhet në mbledhe në arshme, ndërsa inicimi për plëtsim ndryshimin e rregullorës të vazhdoj dhe do të krijohen grupet punuse dhe të vazhdoj me aktivitetin më tutje. Po, kontrolore të cilët i keni të vendosur në përlagja, është numëri madhi tyre, janë ata non-stop në lëvizje? Po, do të ne, sistemi i menaxhimit të parkingjeve me kontrolor do të është në lëvizje, kështu që do të nuk kemi aktualisht halo kapacitetin që të lojmë ma shamon në kontrolor me një pikë caktume, sepse është një kosto që Prishtina Parking aktualisht nuk mune përbalon, por edhe me këtë sistem do të në lëvizje do të kemi kogja mirë të menagjushëm edhe po funksionon, po besoj që tash gradualisht edhe një shprejë populore pak sepse nuk ka pas një vërpëntari tilë ma herët që me marë një shambull konkret, po disa gjona po do të me u përshtat të mon të po të bu. Po, e vërtet. Edhe po normal që edhe ajo të po të bu të mon veç mos me dalë jashtë akonizave të regulorëve tona, e qoftë mbrenshme, qoftë të mon regulorët që e kena për funksionimin në menaxhimit parkingjeve publike. Po, a jënë bërë pagesat shumë të qofshin ato mujora, po vjetur nga... Po, në varët tash për lokacioneve që po operojmë, përzo në lagjën Dardania, dhe në pjesën, gjysën e lagjës Dardania, që ne tash vetëm kemi fillu në aktivitet, mund me thonë që është 1070% numri banorve që janë regjistru, edhe pjesa tjetër dhe të të është në regjistrim e sipër, por ne jo kemi dhonë edhe një letësim banorve rezident, për drejsa një rezidentit në lagje i blokohet ose i konfiskohet makina, i njëti ma shambull mundet më ardhë me bo regjistrimin e kartelës rezidente dhe lirohet për i gjobës. Edhe njerë nuk e kisha të qartë. Nëse blokohet makina e një banorit rezident, ose ja konfiskojnë, nëse nuk e ka bu pagesën. Nëse nuk e ka bu pagesën, i konfiskohet makina i kushton 50 euro. Dhe thot, aj, nëse i shton edhe 20 euro, dhe të 70 euro, e merë kartelën vjetore si banorit rezident dhe lirohet prej... Spagun dënim, për pagun... Që kjo është, dhe të të dhe një prej arsujeve që Prishtina Parking nuk është, dhe të të me qëllim që vetëm me lëndu qytetarin ose me grabi qytetarin, por ne jemi bashkëpunëtor me qytetarin, kështu që ideja nuk është për me gjobit, ideja është me shti në sistem të menaxhimit dhe këto politika do të zhvillojmë, dhe të përderi sa kemi mundësi dhe kapacitet. Por ka gjobat shumë të cilat janë dhenë, shojmë dhe të përjetet sociale, ku kuptohet se qytetarin këtë raste është i pak naqër, edhe ka fjallë jo të mira për Prishtina Parking. Gjithë fajtore është Prishtina Parking. Ka rastet ndryshme. A falë një si policia? Ndijam, nuk është që nuk falim. Falim edhe rastet ma shemull kër vërtetohet që një qytetar me nguti pëzoj ka që SMS-in edhe në vend ma shemull targave, të shkronjave të fundit, si me thonë BF, ka BFB, ka bërgabim, po. Edhe, ma shumull, po blokohet, po se kemi në adhe në sistem. Po, gjitha targat, dëmon numra tjerë, dëmon korespondon që është i njëjtë, atëherë normal që në rastet tila kemi falë, po nuk dhe të që kjo do të vazhdojnë gjithëherë, sepse vedisimi duhet me uari deri me një shkallë ku edhe gabimi personal duhet me undëshku. Pa tjetë. A vëpëtëm, kështu që kemi rastet, ma shumull, kur rasteve sociale, ma shemull ju ka bloku makina, ma shemull u ardhe ka dëshmu që nuk ka mjetë financiare me pagu, dhe të të kemi marrë një vendim që me i liru, por nuk i lirujmë dhe të të rastet e cilat ma shemull e blokon që ta është kontrolori edhe aje që në mesajin mas 5 minuta.
Domthon edhe ai thotë unë kam çu mesazhin, thonë ti mirë që e ke çu mesazhin, po e ke çu më vonë. Edhe pse ndonjëherë nuk funksionon sistemi i rjetë i mirë, edhe pse vala po zgjohet. Rrallëherë probleme po kemi kanë herë më shumë me valën, me operatorin e nuk kemi pas, më herët do thotë nuk e kemi pas operatorin vala në menaxhimt SMS-it. Po, me thonë të drejtën, unë jam tanë kohën në informat dhe tëtë nga stafi Prishtina Parkingut, edhe dhe tëtë nuk ka shansa që mos me funksionu, dhe tëtë funksioni është shumë i mirë. Këtë javë e kemi dhe tëtë testin e fundit me prokreditin për dhe tëtë e-commerce-in, që me pas mundësi kemi bo dhe tëtë aplikacionin e risi Prishtina Parking. Kjo dhe të lancohet shumë shpejt momentin që prokrediti edhe operatori ekonomik na garantën që dhe të gjithë është në regull, atëherë ne dhe të operojmë edhe me aplikacion që shka qenë ma herët, po tash është dhe të niveli ma i avancumi teknologjisë, dhe të është me gjuhën programuse Google 2021, që dhe të kemi me sistem të location, me gjitha dhe të informatat e sakta. Dhe të banorët rezident e dine, bëjmë pagesën qofsht ajo vjetore, apo varsesht qysh zgjedi, mirë po banorët e tjerë të cilët vizitojnë dhe të lagjin e caktuam, për mes SMS-it e bëjmë pagesën për një orë, dy apo sa të qëndrojnë. Në qofë se bëjmë pagesën për një orë dhe zgjatët më tje për se një orë? Nëse cilën lagje kemi edhe parkingjet në byllona që i thojmë, dhe të të ku ato është, kostë e atyre është dhe të të 1,24 €. Tash në varët prej luksit shfrytëzimit parkingut, nëse ti do me shkuet ose ki 30 cent orën ato, ose pa e len makinën 24 orë, 1,5 €. Por nëse do me pas makinën të kafja, dhe të dhëtë mjë nështru edhe dhe të regulorës të cila, ose para banesa që është 50 cent orën në zonën 2, ose në zonën 1 është 1 €. Po, mendojnë që ofse nuk je prezent aty dhe ke shku për një orë, mirë po... E qënë me SMS ose e blenë tiketën fizike që është me gërëvise. Do të vazhdanë tutje. Po. Mirë, një tjetër problem që është diskutu dhe që endë më duke se nuk është zgjidhë, është që është ja e dy e më shumë veturave të një familje. Po, kjo është një problemi cili është të na ataku se cilin herë, dhe mojnë, se cilin herë që jemi të zhënu. Është shumë normali që popullata është fillu më rritë dhe nevoja shfrytëzimit makinës dhe të të është fillu me u bojë nevojshme, por jemi në fokusin dhe të mënyrës rritjes parkingjeve publike. Në këtë ras për mani shembol edhe që ka qenë problemi ma heret në lagjën në rrugën Vëllezërit Gërvala në bregun e djelit, kur një pjesë e vogële banorëve mësta me individve është dhe të të revoltu, përshka këse kemi vënu laurën. Laurën ne nuk kemi vënu ato kryen vete, po e kemi vënu me kërkesën e banorve, ku e kemi bu edhe një plan për rritin e numrit të parkingje, sepse ato dykon një 1800 hyrjet banesave, dërsa janë veç 200 parkingje. Dhe më ne si Prishtina Parking, me automatizëm, para se me vënu laurën, e kemi bu një plan të për rritin e numrit të parkingjeve. Si në në gjotë ashe e pjesë, kur për e përmendit 800 hyrje? Aktualisht, në thonë me kërkesën e kryetarit Kamet Pezull, po besoj që mrena kësajave do të njëftonë dhe qytetarët që do të mjë nështru dhe të regullave të aprovume në kuvendin komunale, nuk kemi shku kryen veti, dhe të të jemi shku dhe të të për të mirën e banorve, jo për një interes vetëm të Prishtina Parkingut, sepse fillemisht në atë lagje dhe të kemi planifiku edhe numrin e rritjes parkingjeve, dhe që është interes e i banorve, dhe të vendosja kamerave, vendosja dhe manë ndryshimit, trotuarin, dhe të rritja numrit parkingjeve, dhe të këto jenë aktivitete... Si dhe të rritja e numrit parkingjeve? Sepse ne bojmë në bazë, dhe të të edhe pjesës arkitekturës, dhe të të e vlerësojmë ku ka mundësi, dhe të të me ushty trotuarit. Në atë lagjët, ma shemë, është shumë e letë, dhe të shtyrja trotuarit, dhe vetë levizja trotuarit dhe krimi një hapsires parkingut, dhe të të kështu që normal që shkojmë me plan konkret, nuk shkojmë vetë me plan ideor, dhe të planin gjithmonë e kemi në letër, por e kemi letësush me realizimin e kësaj, sepse e kemi një komunikim shumë mirë
edhe me ndërmarrjen publike banesore, të cilën ata do të në bazë një kontratë shtëpie që e kryjnë aktivitetet në bazë kërkesës tonë. Kështu që nuk kemi nevojë për zhvillimin e procedurave tenderuese ose çfarë diun me të marr periudhë kohore. Jemi në fund bisedës, po ngutemi pak, por diskutojmë disa çështje. Këtë çështjen e dy veturave që e përmendëm të një familje, si e keni momentalisht? Aktualisht edhe në lagjën Dardania jemi të regjistruar vetëm veturën e parë. Por jemi të e pa që në pozicionet të ndryshme kemi mundësi dhe kapacitet që me i njoftu qytetarët kush e ka dhe veturën e dytë, por aktualisht, me thonë të drejtën, jemi fokus për veturën e parë. Çfarë po bëhet ata që e kanë veturën e dytë, si po funksionojnë? Ata po bëjnë kërkesën në Prishtina Parking, edhe në farë forme metet si pending, dhe të të nuk është që me njerë na po këqyre me bo një ndëshkim të atyre banorve, por shumë shpejt do të këqyre me bo një zgjidhje të përhershme për ta, edhe për neve do të që mësë me pas të lashe ose konflikt me banor. Mirë, ku i keni momentalisht problemet më të mëdha dhe në cilat lagje do të vazhdojnë i tutje? Do të momentalisht është e kryme vetëm gjysma e Dardanisë, apo? Aktualisht problemet kryesore i kena vetëm me personat e cilët nuk janë të regjistrum. Banor është një kategori e personave që nuk janë të knoqen me asë një aktivitet, thjeshtë, ndështë pa modesti, për thamë, për asë me vetë vete nuk janë të knoqen. Po janë numër, nuk janë numër i madhë, por ne nuk do të ndalemi, do të respektojmë regulorën, nuk do të veprojmë me teket individve, po do të veprojmë do të me bazë regulorës edhe ligjeve cilat i neve na japin të drejten për menagjim. Kështu që aktivitet të jonë do të vetëm do të esë për para. Momentin që ta përfundojmë Dardanin, do të dalim lagjën Olpiana, e do të vazhdojmë të të deri të banesat e bardha. Qendra është e përfundume? Qendra është në përfundime siper. Do të qendra dhe Dardania janë gati përfundume? Qendra është në përfundime siper, do të tani do të dalim edhe në... Po tash fokusin e zgjerimit e kemë në pjesën e Dardanis, ndërsa në qendrë e kemi do të pjesën përfundimtare. Në kanë me të dy lagjet e cilat jemi në komunikim me kryetarin, sepse në këto lagje kanë kërku më vënu Laura, dhe këtu ka qenë edhe një komunikim që kemi pasë bashkarisht dhe me në kryetarin e komunës Zoti Zogaj, sepse iniciativat qytetare dhe të du të respektohen. Unë e kom thonë edhe në emision publik që për të rruga Vlezit Gërvala nëse bon 500 nënshkrime që du të mu hek Laura, unë e qatë dit e heki. Por ne e kemi marrë dhe të një kërkes me një numër të madhë të banurve që me uvnu ajo Laur dhe kemi vendosë. Por ato është vërtetu që individ të cilët e përdorin dhe të parkingun publik për interesat biznesit si rentakar dhe të që ata kanë bu probleme dhe ne nuk do të ndalime. Oke. Edhe, po më intereson që është ja e qmimit banorët, qytetarët, qëfar reagimi kanë? Për veturën e parë dhe të të janë është i konvenushëm, dërsa për veturën e dytë një piesë, dhe të të jo piesë e madhe banorëve, sepse ka banorë që nuk i interesën sa është mimi, thjeshtë i interesën me pasë parking edhe për veturën e dytë. Në lagjën, në zonën e, për veturën e parë është 100 euro viti, për veturën e dytë është 300 euro viti, për veturën e tretë është 450 euro viti. Ndërsa për zonën e dytë është 70 euro viti për veturën e parë, 150 euro viti për veturën e dytë, ndërsa 300 euro viti është për veturën e tretë. Kështu që këto çmime besoj që do të diskutohen edhe një herë në kuvendin komunal, kur bëhet kërkesa për plotësim ndryshimi rregullorës, edhe normal që do të dalë me argumente, pra dhe unë do të jap edhe një rekomandim sa i përket verzionit të regjistrimit të banorëve rezident, ndërsa është e drejtë e tyre asamblesë komunale, sepse ata e votojnë rregullorën, jo Prishtina Parkingu. Mirë, suksese atëherë, për pak qaste du të kemi dhe lajmit flash, kështu që falim derit që ishit në emisionin tonë.